kusht politike tjetër kjo xhami? Në çfarë dimensioni e shikoj unë të paktën? E shikoj tjetër politike pikërisht ke vonesa e hapjes. Dhe prap duhet ta pranojmë merit e inaugurimit të kësaj xhamie, pavarësisht se kush e mori nismat dhe si rrodhën ngjarjet, i takojnë kryeministrit Rama. Me presidentin Erdogan apo pa presidentin Erdogan, me prezencën e Komitetit Musliman Shqiptar apo pa prezencën e Komitetit Musliman Shqiptar institucionalisht, edhe pse ata kanë deleguar miftiun e Tiranës, kjo prap duhet pranuar. Dhe pjesa tjetër, unë e kuptoj, përderisa ju keni problematika personale, unë mbaj mend që në hapësirën publike me ju jam njohur tek ai shkrimi i çadrave në Prizren, dhe titujt kanë qenë goxha. Titujt kanë qenë goxha të ashpër dhe replikat kanë qenë të tipit. Sot kësaj ditën e mbështes faktin që femra shqiptore nuk duhet të jenë komplet mbuluar, domethënë. Ju jeni një islamofob obsesiv. Kush është ai? Atëherë. Asnjëherë tash një sojë nuk ka ndryshuar fare. Atëherë tash. I mbroj ato qëndrime që duhet me ndalu me ligj. Po mendoj që duhet parë, ndoshta politikisht, edhe politikisht, ka ardhur koha që të pranoni që jemi këtu, më njëri. Jemi këtu. Qysh po mendon jemi këtu? Unë e di që jemi këtu. Jemi? Po, dhe jemi. Unë e di që jemi këtu. Jo vetëm frymojmë, po jemi dhe jemi faktor. Unë e di që jemi këtu. Dhe kjo prapë është politike. Nuk mundesh... E parë sekularisht, apo laicisht, apo kulturalisht, mund të shikosh në të gjitha aspektet. Jemi shqiptar, jemi kontribus të këtij vendi, po, dhe meritojmë të gjitha të drejtat, lirisë dhe barazitë. Ne kishim një problem pas luftës në Kosovë, ku xhamitë e Kosovës, një numër i madh u morën nën influencën e rrymave vahabi të Turqisë, të Arabisë Saudite. Produktin final të aty ndikimi e pam gjatë luftës në Siri, ku më shumë se qindra vetë shkun me luftu atje, Bashkësisë Islame i doli nga dora, Bashkësisë Islame të Kosovës. Edhe, unë në emë të rënovën e kam mikë të mirë. E cila ka qenë gjithmonë e moderuar. Absolutisht, edhe tash. Frika jam e është. Se do të qemë diskutim. Po pra, ne themu që jo obsesiv, që t'jesë me frika gjithë kohën. Po është një bajtë më gjatë që në bagajatë. Radikalizimi religioni. Jo, këtë e shikoj nga pikpame psikologjike, të amë ekspertë e mundë. Në pikjesë me amësime. Kjarë në prish festën, vla. Më falë se po të them, po të shikim si radikalizimi në një gjarë e kash madhe, me përmend Sirin një gjarë e kash madhe, po kjo është kjo është, po që shërake më burë. Nuk e misë i Prishtinës, po thonë, ka be fevziu në ora në emision, që shërake, nëse mblen mrena për i, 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 radikalizimi është sjaru, është sjaru. Xhami, ka marruaj mua vet, mos u kthen të mua. Po nuk kemi diskutuar asnjëherë, as në komunitet, pse u hap një katedrale, pse u hap një Tumu, ose ajo se u vuni, se unë të tiketoj, nuk vuni prej kësoj. Unë nuk të tiketoj asë kënë, kapacitet më shumë. Unë të konstatuj një realitet, nuk të tiketoj asë kënë. Jo këtë, jo këtë. Prit prej me e më tonë kështu. Asë një gjamin Shqipëri, e asë në Kosovë, nuk duhet me konë jashtë juridikcionit komunitetit musliman edhe bashkësisë islame. Po është jashtë juridikcionit. Ku e kemë më rëshë? Po ku e kemë më rëshë? Sepse nuk ka morë pjesë kreu i bashkësisë islame të Shqipërisë. Aaaa, shiko, regu, okej.